Sërish në këtë transmetim të drejtë për drejtë do të vijmë lidhja tona për të përcjellë tek ju gjithçka që ndodh në Koreale, do të marrim tashmë dhe informacionet më të fundit që vijnë nga ngjarja që ndodhi dje në një prej gjimnazeve të Laçit ku me armë zjarri mbeti i plagosur një nxënës. Ngjarja ka ndodhur jashtë ambienteve të shkollës, por është arrestuar edhe personi i dyshuar. Për të marrë më shumë detaje kemi kolegun Elvis Hila. Përshëndetje Elvis, atëherë është vënë në pranga personi i ndaluar tashmë nga policia i dyshuar. Dhe si ka nisur konflikti, nëse ke mundur të mësosh dhe gjithçka, siç u raportua dhe dje, ka ndodhur jashtë ambienteve të kësaj shkolle në Laç? Ju përshëndes nga Lezhë Nërtil. Atëherë policia ka arritur të zbardhë brenda një kohë të shpejtë ngjarjen e ndodhur rreth orës 12:20 minuta të ditës së djeshme në lagjën numër 4 të qytetit të Laçit në afërsi të gjimnazit atë Shtefen Gjeçovi, ku një konflikt verbal mes dy nxënësve përfundoi në përdorimin e armës së zjarrit dhe plagosin e njërit prej tyre. Falëveprimeve të shpejta hetimore, uniformat blu e kanë lokalizuar në një banesë të braktisur dhe arrestuar autorin e dyshuar të kësaj ngjarje, 17 vjeçarin me iniciale AG, dhe po ashtu është gjetur edhe arma me të cilën dyshohet se pikërisht 17 vjeçari ka kryer plagosjen e bashkëmoshatarit tjetër, mund ta themi, pra të 15 vjeçarit, i cili pra u plagos me armë zjarri në këmb nga 17 vjeçari. Arma e zjarrit e llojit pistolet u gjet poshtë një ure në zonë në Sanxhakut në Kurbin, ku autori e ka hedhur në momentin që është larguar nga vendin gjarës, por si që duket edhe i vetë ka bashkëpunuar me pas. Në fakt ka qenë një arsyet janë tërsisht verbale, mund të themi, kam patur të shara mes njëri tjetërit të dy nxënësit dhe me pas si janë konfliktuar verbalisht dhe duke përfunduar në përdorimin e armës së zjarrit, pasi pikërisht 17 vjeçari ka patur edhe armën me vete, të cilën e ka nxjerr duke qelluar në drejtim të 15 vjeçarit. Si ka pa konflikti, ku ka nisur? Ka nisur në ambientet e brendshme të shkollës dhe më pas është qelluar me armë. Duhet thënë se është qelluar me armë jashtë ambienteve të shkollës, pra të gjimnazit atë Shtefen Gjeçovi në qytetin e Laçit, por konflikti ka nisur brenda ambienteve të shkollës, midis dy personave, nuk përshtohet mundësia që edhe nxënësi ta ketë patur armën me veti edhe gjatë procesit mësimor brenda ambienteve të shkollës, por që duhet thënë se po hetohet nga ana e policisë dhe prokurorisë së Kurbinit në lidhje me këtë çështje, por nga ana tjetër edhe vetë drejtoria arsimore po verifikon situatën për të parë pra ku kanë çaluar, mund ta themi në jargonin popullor, gjërat, pra duke bërë që pikërisht nxënësi të ishte i armatosur. A ka kamera ajo shkollë, sepse mund zbulohet shumë lehtë Elvis momentin që ka dalë nga oborri i shkollës dhe ka konfliktuar jashtë. Ka kamera shkolla? Brenda ambienteve të jashtme të shkollës, pak informacioneve që ne kemi, nuk ka kamera, por janë shumë biznese në rrugën kryesore përpara ambienteve të shkollës që kanë kamera sigurie dhe që janë sekuestruar dhe po analizohen nga ana e policisë për të zbardhur të gjithë dinamikën e këtij konflikti, pra që degeneroi edhe në përdorimin e armës së zjarrit. Okej, mirë Elvis, unë të falenderoj për këto informacione dhe këtë raportim nga qarku i Lezhës për ngjarjen që ndodhi ditën e djeshme në Laç në një prej gjimnazeve të këtij qyteti.